Mirë se vini në kanalin tuaj Matematika Shqip, aty rinë zhë, tema për minutat në vijem ka të bëj me njësim të modës, rangut, medianës dhe mesit aritmetik për të dhënat vijuese. Atëherë shqyrtojmë modën. Nisëm nga fakti që për mes modës ne arrim të anjësojmë vlerën e cila është më së shpeshti prezente në vargun e të dhënave. Atëherë, nëse studiojmë këtë varg të dhënave, do shohim që vlera e cila paraqitet më së shpeshti në këtë varg numerik është vlera 14. Me një prezencë 3 herë në 3 pozita. Pra, vlera 14 na paraqitet 3 herë. Gjështë vlera 10 vetëm një herë, vlera 18 po ashtu, kurse vlera 7 ka një paraqitje 2 herë. Pra ndaj, me të drejtë themi se moda e këti vargu numerik është vlera 14, pra ndaj, shënojmë që moda për këtë varg numerik është vlera 14. Pra vlera e cila paraqitet më së shpeshti në një varg të dhënave, është moda e atyre të dhënave. Okay, kalojmë në njësimin e rangut për të dhënat vijuese. Shohem një varg të dhënave dhe përmes rangut ne arrim të gjejmë diferencën në mes të vlerës maksimale të dhënë varg dhe vlerës minimale. Prandaj njësojmë vlerën minimale të jetë vlera 13. Nëse studiojmë këtë varg, shohem që vlera më e vogël e të dhënave brenda këtij vargu është vlera 13 dhe shënojmë të jetë minimumi i vlerave të dhëna. Gjërsa maksimumi këtyne vlerave shohem të jetë vlera 99, pra ndaj shënojmë maks për të kjo vlerë. Si që thamë, rangu është si rezultati diferencës mes vlerës maksimale dhe minimale, pra ndaj shënojmë, nëse simbolike shënojmë e rangu, atër kemi vlera maksimale minus vlera minimale. Nëse njësojmë 99 për vlerë maksimale minus 13 vlera minimale, rrjedhim me gjejmë rangun e këtyre të dhënave që është vlera 9 pa 3 kemi vlerën 6, 9 pa 1 vlerën 8 dhe kemi vlerën 86 si rang i këtyre vlerave të mësi për me. Në vazhdim përshohim kërkesën për njësim të medianës apo mesores për tri kërkesat e dhëna. Pra, më konkretisht për mes medianës arrim të gjejmë një pikë qëndrore të të dhënave që kërkohen të njësohen. Pra ndaj, nëse shqyrtojmë vargun në A, kemi. Hapi parë që duhet bërë gjatë njësimit të medianës është që ti renditim të dhënat prej më të vogles gjerë tek më e madhja apo anasjeltas. Pra ndaj, shohem të kemi këtë renditje. Kemi vlerën më të vogël dhe shkojmë në rritje të vargut. Pasohet nga vlera 15, që është prezente 2 herë, vlera 20 dhe në fund vlera 48. Prandaj kemi një renditje të vargut. Hapi i radhës duhet numëruar se sa është numri i të dhënave. Pra sa vlera kemi në këto të dhëna. Prandaj numërojmë 1, 2, 3, 4, 5. Pra ini ka vlerën 5. Duke ditur që vlera 5 është vlerë tike, atëherë shfrytëzojmë këtë formulë për njësim të medianës dhe kemi simbolikisht më shkronjën M për median, N plus 1 dhe për vlerën 2. Dhe për mes kësaj formule, ne gjejmë vlerën e indeksit se cila prej vlerave është mediana e këtyre të dhënave, pra ndaj nëse zëvëndsojmë do të shohem të kemi. Kemi 5 plus 1
një problem aty. Prandaj 6 herë shpërblerën 2 kemë vlerën 3 dhe rrje dhe me shohëm se pozita me indeks 3 është mediana këtij vargut numerik nëse shikojmë vargun se cila vlerë gjendet në pozitën 3 me indeks vlera 3, atë shohim të jetë vlera 15. Prandaj me të drejtë themi se mediana për këtë varg të dhënash është vlera 15, që është e barabart me vlerën 15. Kalojmë në kërkesën e radhës dhe gjithashtu rendisëm të dhënat me që kërkohet të njësohet mediana. Prandaj, shohim të kemi këtë rënditje 23, 25, 29, 21 dhe në fund 55. Okej, tani numrojmë se sa është numri i vlerave të dhëna. Kemi 2, 3, 4, 5, 6. Pra, eni, vlera eni, është numër qëft. Pra ndaj, kur kemi të bëjmë me të dhëna, ku vlera e tyre është numër qëft, atëherë shfrytëzojmë këtë formulën e radhës. Le të jetë me M, simbole për median, që është indeksi me pozitën anë të dytat plus anë të dytat plus 1. Gjithashtu edhe kjo na gjen indeksin me vlerën pas anë të dytave. Nga kjo shohim të kemi me që vlera e enit është 6, nëse zëvendësojmë 6 të dytat kemi vlerën 3. Pra, pozita me indeks 3 plus 3 plus 1 kemi 4, pozita me indeks 4 thypër vlerën 2. Nga kjo është e barabartë, nëse shërtojmë se cila vlerë është në pozitën me indeks 3, shohëm të jetë vlera 26 dhe në pozitën me indeks 4 kemi vlerën 29, pra ndaj zëvëndsojmë 26 plus 29 thypër vlera 2. Rrjedhimisht do të fitojmë vlerën 27.5. Çka rrjedhimisht është vlera për medianën e këtyre të dhënave. Ne vijem po shqyrtojmë kërkesën. Nëse 85 është mediana e të dhënave që po shohim, atëherë kërkohet të njësohet vlera e x-et. Po shohim një të dhënë me 3x plus 1, gjësa të dhëna tjera i kemi të njohura. Atëherë është fare letë, thjesht, ajo shka ne duhet të bë, është që mediana e njohur të barazohet me vlerën e panjohur. Pra ndaj kemi 85, është e barabart me 3x plus 1. Me që nëse i numrojmë këto të dhëna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, shohem të kemi vlerën e enit. Pra vlera e enit është numër 7. Gjërsa vlera 7 është vlerë teke, atëherë thjesht ne zëvëndsojmë tek formula për vlerë tek, atëherë të kemi mediana barabart me vlerën e mesit, e që në këtë rast është 3x plus 1. Prandaj, nëse vazhdojmë për njësim, do të shohem se vetëm 3x është e barabart me vlera 85 minus 1, e që kur pjesojmë me një 3, atëherë vetëm x-i kemi 84 për vlera 3, që rrjedhimisht pas i realizojmë hersën, do të kemi rezultatin 28. Atëherë, nëse zëvendësojmë këtë vlerë në fillim, do shohem se 85 është e barabartë me 3, që shumëzon vlerën 28 plus 1,
Dhe kemi 85 barabart me vlerën 85, çka do të thotë se vlera e x-it 28 është vlerë korrekte për kërkesën e detyrës. Ne vazhdem përshërdojmë kërkesën për njësim të mesit aritmetik për vlerat e të dhënave. Se si arrim të realizojmë, është fare thjesht, pra nëse simbolikisht e shënojmë me x këtë vizën lartë është e barabartë, atëherë numrojmë se sa të dhëna kemi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dhe këtë vlerë, pra numrin e të dhënave e shënojmë në emrues, kemi vlerën 9. Gjërsa në numrus është shuma e tërë vlerave të dhëna. Pra, mbledhem të dhënat në vargu numerik, shohem nëse kemë më të letë mbledhem një dyta me ndë njëra për vlerave, jo, përshkruajmë një dyta plus, mbledhem të dhënat e plota, kemi 2, edhe 1, 3, edhe 18, kemi vlera 21, edhe 3, 24, plus, këtu 2 tretat plus 1 treta kemi 1 të plot plus kemi 4 të pesat me 1 të pesat kemi prap 1 të plot dhe shohim të kemi mbledhur të gjitha. Prandaj, nëse realizojmë këtu mbledhjen, do kemi marrë emrusin 2, kemi 1 plus. Nëse mbledhëm 24 plus 2, kemi vlerën 26. Atëherë kemi 2. Atëherë kemi 2 herë 26. 2 për vlera 9. Këtu kemi një emrues 1 dhe nëse shumëzojmë, pra në mënyrë që të realizojmë në hersën e vijën do të kemi, atëherë kemi vlerën 53 thy për vlerën 18, pra 2 herë 9 18, dhe 1 plus 2 herë 26 kemi vlerën 53, që rrjedhimisht nëse realizojmë hersën do të kemi vlerën 2.94, çka është edhe mesi aritmetik i të dhënave vijuese. Atëherë me kaq realizu mesin aritmetik, që nëse e pasqyrojmë përmes formulës do të kemi këtë formulën në vijën, pra shuma e të dhënave të vargut, që është prej një, vlerës 1 deri në vlerën n, thy për vlerat totale i-net, pra e vlerave xi. Pra shuma prej 1 deri në n, thy për vlerën totale të i-net. Pra që është numri totali të dhënave në varg. Atëherë kalojmë për njësim të mesit aritmetik, nëse ajo vlerë është njësë një për këto të dhëna, atëherë kërkohet të njësohet vlera e x-et. Pra, në këtë varg të dhënave nuk njohen vlerën e x-et. Atëherë për realizim të kësaj kërkesa është fare thjesht, pra, me që njohem vlerën për mesin aritmetik, dhe nëse i referohem me formulët, do të keme vlera 21 është e barabart me shumën e tërë vargut që kemi 13 plus 20 plus 5 plus x plus 54 dhe për vlera që nga tregon numrin e të dhënave totale në këtë varg e që kemi 5 vlera të dhëna. Prandaj, thy për vlerën 5. Këtu shumëzojmë me një 5 për të liruar nga kjo thysa këtu dhe rrjedhimisht do të kemi 105. 5 që shumëzojmë vlerën 21 dhe kemi vlerën 105 që është barabartë. Nëse mbledhëm vlerat të plota do të kemi vlerën 92 plus x që rrjedhimisht vetëm x-i është e barabart me 105 minus vlera 92, çka x-i rrjedhimisht e kemi me vlerën 13 pasi realizojmë zbritjen. Pra, vlera e të dhënës x në këtë varg të dhënave është vlera 13.
13, kur njohem mesin aritmetik të jetë vlera 21. Atëherë, ka çështë për sonte sa i përket njësimit të modës, rangut, medianës dhe mesit aritmetik, duke shpresuar se ishe qartë. Sa i përket kësaj teme, unë mirëpres komentet e juaja, ju falenderoj për kohën e ndarë së bashku. Mos harroni, nëse ju pëlqen videot, bëni like, share dhe subscribe kanalin. Çdo të mirë.